Të nderuar miq, nuk e di kush e ka pasur mundësinë rreth 2 javë më parë të shikonte kryetarin e Partisë Socialiste, zoti Rama, tek përkëdhelte një gomar. Po atë ditë në fakt, po atë ditë kryetarit të partisë ndodhi diçka tjetër, një incident i vogël me një bari, që nuk e tregoj. Teksa shkonte rrugës për të mbritur në fshatin e destinacionit, gjeti rrugës një bari me një tufë dhemsh. Dhe për ta vënë në siklet i thot, po e gjeta se sa dhen ke ti aty. Do m'japësh votën? Do t'jap një shelek, i tha bariu, për votën flasim në fund. Atere, nëpërmjet kompjuterit u fut në Google Earth një nga ata rilindasit e tij dhe i thot bariu, dëgjoj, tha ti ke 968 dele, i tha. Dakor, i tha bariu, merr shelekun. Votën, i tha ky. Votën, i tha, mbasi të bëj një pyetje unë, i tha bariu. Po ta gjej unë, i tha, se ç'a jeni ju. A do ma ktheni mbrapshat që më morët? Dhe dakor, i thon këta, do ta kthejmë mbrapsh. I thot, ju duhet jeni nga këta të opozitës. Si e gjete, i tha? E pare, i tha, vini pa ju ftuar kush. E dyta tha, na tregoni gjithmonë gjëra që i dim, dhe e treta i tha, të lutem shumë më kthej qenin se më ke marrë qenin dhe jo shelekun. Zoja